Erza dhe Nita, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, mirë se të gjatë, unë gongje, mirë se vëna shojnë krejt ata shikus që sot nuk kom pas rast me i përshëndet, përshëndetje, për e di që e keni pas një ditë mirë, nuk po dyshoj. Së në mos na që keni dalë shumë herët nga shtëpia, ka qenë një ditë shumë e mirë, e po e njësim me një kuriozitet, ma shpejt kam bri Erza nga Prizreni, se sa Nita nga Prishtina dhe nga Pejtuni, që është shumë afër fushë Kosovës, por që kjo ka ndodhë përshka këtë komunikacionit, këti testimit që është duke ndodhë, fatë mirësështë, ne që kemi dalë herët, nuk kemi balafaqu, por këta që kanë dalë pak zmavone, kanë pas pa mundun me lëviz, një orë prej një lagjët në një lagjë tjetër të Prishtinës, këto janë disa prej ankesave të qytetarëve. Nita, faleminderit shumë që edhe sot na e sjell një dizajnere të re. Atë kush është Erza? Sot e kam sjell Erza Kabashën, një dizajnere e re. Unë e pash punën e saj si gjithmonë duke u lumtur në Instagram, edhe më pëlqej shumë puna e saj, edhe thash pse jo me shpalos me publikun. Erza, faleminderit shumë që je sot këtu. Faleminderit Nita, përshëndetje Gonxha, faleminderit shumë për ftesën. S'ka për sa, a mundesh më na tregu pak a shumë që ka fillu krejt rrugtimi jot si ose pëlqimi jot për me u bë dizajnera? Do me thënë, unë vetin tem, sa e my man, Jeff, kom pas shef dizajnin. Kukla ta? Do me thënë, kukla, se ne që ka pas baj pjesë. Edhe dy që jam ashtu kip, edhe Jeff, ju kom përzima shumë, se i kom një muna i sen, Jeff, atë që ka baj jo, me njëherën kom shku me bë mas asaj. Tani mas përfundimit është shkollës të mes, me vendosa me ndje këndrën tem, edhe vazhdova studimet në dizajnin e modës. Pastaj, duke i përfundu të mësusën e treja sene, vendosa dhe me u shfaqën publik me dy koleksione treja, e tash jam këtu ku jam njëherë. Ti fillimisht ke fillu me krejt diçka tjetër më casual? Po, njëherë në fillim erdha diçka me sene ma elegante, ma ju shkenja mësu me pa të dizajnerat e tjerë. Tani me koleksione dytë me kërkimin e klientat, lëpshin diçka fustane, sene, edhe i kom paraqitë. Këto janë të preferuarat tona, në fakt fustane, sepse kemi shumë ma hinë, gjithë në mos gjatë verës, por mos e asë robave të përdiqme, sepse ka shumë nevoj në tregun tonë robat përdiqme, ta mundëson vetëm me shku në ndonjë qendër tregtare, në për dyqane, butika me ble roba që vinë nga vendet të tjera. Kështë që punohë dhe nga drejte me qenë se edhe ju pëlqenë. Po, edhe kështë e komendu, dhe disi gjithmonë se nuk ka veshje ready to wear këto në Kosovë, gjithë importohën, e pse mësë me bo na vetë këto. Edhe kemi mundësit, kemi dhe shumë talent, Nitat pak të në që hullum të në asjel gjdo herë, talent të ndryshëm të vendit që me dëvërtet kemi aftësi, edhe kemi shumë dizajnere kreatorit që kanë arrit me dalë prej kufive të Kosovës dhe shqiptarë. Sidomos, ne të dyja gjithmonë bëjmë thirje, me nga bo të isha më casual, se kemi nevoj për tonë, është ta që kemi përgjë ditë punën me televizion, edhe shumë shtirë kemi me gjetë. Ndosha jo gjithmonë kemi ko me dajtë. Do fanë përbashkan gjitë në dhone thirje se juve dyja, që kësha fanë këtë dizajnerave tri, mësë me shku si krejtë që ka janë të ba, po me ba një stil ma tri, di shka që nuk kena, munges të regot, e jo shka është në tregë. Atëherë, gjyshja tha që mirët me qipja, sa ju ndihmon, sa ju inspiron ajo? Duhon ajo më dimon shumë, bëllëm ka njëherë kër kam te për stres, zona verës, se dishka, vetëm vjen, edhe vetëm një fjallu se dishka, ajo ma hekrit stresin, e lje më dimu dishka. A ka pas ajo dishka më herët, a ka punu veç për vetën asaj? Jo, ka punu për veti, për familjarë. Jo, shumë, përshojmë që viteve të fundit nuk kemi t'japun mas qepje, sa jemi t'japun mas dizajneve dhe kemi ndoshta një prej profesioneve që fatkecështë i kemi pak si në zhdukje, ose nuk kemi më shumë të ri që din me pas një qepje fantastike që kam pas gjeneratat më të vjetrat, a zoam gjyshet, apo edhe babalarët. Shumë vërtet. Sidomos ne kemi rast shumë shpesh me pas në studio, musafer, dizajner, por që jo që din me qepë vetë. Edhe Erzën e pyta tja kështë mujtë me po asë një model të anin, po pa e qepë vetë, se disë a mundet me realizu dikush fiksyshe me ndante. A mundesh ti me realizu një fustan pa e qepë vetë? Jo, do të thanë nuk mund. Do të thanë pa e prejkë vetë një tro, pa e dhanë nuk mundem. Për shumë vëtë me realizu skicën e dishka me dorëzu me kebë dikush nuk muj. Sa është ndryshe kërë
kërë bëmë vetë. Edhe unë mendoj këto që është shumë ndryshe kur pak të një detajet e shprej, po. Është ndryshe. Kur e prek vetë, ashtu dhe idejnë. Po, materialet, Prizreni është një ndërvendet që ndoshta më shumë t'in Kosovë, së bashku me Prishtinën, kuptot, kanë mundësi të furnizohen me materiale. Po, ku i gjenë materialet? Prizren, që është the, amo këtash këtë Kosovën, ka jam bo materiale, ka butike për materiale, kështë që këtë Kosovën ma shumë. Po e shohim që shumica e fustaneve kanë detaje, sa jeti edhe në mas detajeve? Po mendoj që detajet të veçojnë për dizajnerave të tjerë, të bëjnë ma veçante dhe jam shumë fokusuar në detaje. Ato, detajet, as bëjnë zakonisht si pundore, apo... Zakonisht bëjnë pundore, sa më dukë maj veçanta. Më dukë maj veçanta. Sa janë të fështira këto pundore dhe sa vlerësohë? Me që se marrin shumë kohë dhe fokusim? Pundorja është pjesa maj veçantë, kër ndërtohet një veshje, amo vlerësohët pak ma pak. Për shembol, zakonisht një atelje, kush bëjnë pundore, aja punëtore nuk vlerësohet qatë shumë, amo për murën si matë madhe ka një qëndistare, sa ja punë e ma e madhe është aja. Shumë e vërtet, është qëndisja, është shumë... Në thonë që ato janë këtë punë me detaje, që bëhen këtë me dorë, edhe mendoj që roli matë madhe ka qëndistare në atelje. Edhe dim që dizajnerët më të famë për shumë botërore, vlerësojnë shumë këtë detaj, do të thotë... Se bënë ma unik një veshje, këtë diçka... Qëndisja, në fakt, është shumë gjithë dizajnerët, kemi frymat shumë ta që përdorin shumë Diori, Dolce & Gabbana, e tjere, kam pas shumë detajet, apo këto që ndisje me lullje, që nuk dalin as njerë nga moda dhe vlerësot shumë. Sidomos kë vetë, po më duket ka qenë trendi i rikëthimit të viteve 80, 90, kemi mujtë me i pa, ose që ka blejë, unë e tash mami gjithmonë ma bënë, o, unë e kom pasë që se kërëm kon i rejt, ashtë i kom gjujt, krejt, se së më keni e thonë me i rujt. Kështë që tash më ndohë këtë u rikëthy që aja, sa e ndjek të trendin, sa shkon me trendin? Zakonisht, nuk shkoj bashkë me trendin, se kam qef ashtu më veshë kërë jam komfort. Jo, di shka përvjen i tendenca dhe ta bajnë, se nuk njëna mirë as one. Edhe i bëllëm ju kësha përpozu të gjithëve, që mësë me ndjek trendin, po veshë një ato shka njëhe jo, kush jeni jo, e jo që ka përbajnë tjertë. Me qenë sa më... Edhe menoj që me sjallin trend temin, jo, që ka sjallin tjertë. Po, nuk mundesh edhe pak me i kasaj frymës, sepse gjithëse shetë diçka që të mbetë në kokën tonë dhe pa dosht me përcjel tre, ose diçka të tilë, shkon me bledi diçka dhe... E shë që janë krejtë senët aty. E që janë krejtë të njëta, edhe po ashtu pësoj edhe të dizajnerë ndikon njësoj, vartë edhe prej stinë, sepse edhe veç stinën kërë ndrojmë, ndrojtë, vjenë i rikëthet një trend, edhe gjithmonë janë ato më të vjetrat që preferohen, vitet e të djeta, në djeta, gjithmonë është një nostalgji për të kalumen, që është duke o manifestun këto det edhe nga dizajnerët, edhe nga ikonat e modës, por edhe pësoj nga qëtëtarët e botës ata që e përcjelin paka shumë modën. E vërtit, plus tash e dim që ka dizajner të famshëm që në momentin që dojnë me bo një koleksion, izolohen me muaj, përshka këmës me u imponu nga që ka shojnë, se dashtëm apo zdashtëm kemi mu imponu duke i po atër ato foto në Instagram, në rjetët sociale. Sa ndikojnë rjetët sociale të kjo? E ka një farë ndikimi, ashtu jo drejt për drejt, po e vrenë që të kujetë bëhë dishka njëzë, dishka tjetë, për kërë e shë, të ka dole njëjtë, adish pa e pa heq, e vrenë një farë dërvedije që ka një ndikim. Gondje, kemi pas shumë safir që e kanë thonë këtë... Po edhe na e bojmë, shpesh... Në thonë dërvedije, ashtu... Në dërvedije ajo të vetërën, edhe e shfaqë ndërshta dhe pa doshje. Ta zohem që amullonë, shpesh nuk di se që ka me verë, sepse mu shfaqë 6 herë në javë në ekran, është e pa mundur me pas idet shumë ta se që është më dukë, edhe tjetër në anë të pas parasysh që thjesht nuk ime u për kujdes veç për pamjen, por për përmbajtjen e emisionit, për shumë gjanat të tjera që zhvillohë në kuadrë të punës për ditë shmëri sonë, është e pa mundur me fokusu vishte veshja. Edhe hen, hullim të anë këshyrë se që ka ka vesh dikush, që janë disa ikona që edhe na i përcelim, edhe kemi qef më dokti to, të pak të në ato kombinimet, ngjyrat, mundohme me i përshta, dhe nuk mundem ja sistemi i këtrendit, njëjtë edhe për njëtën, njëjtë avlem, po besoj edhe për njëtën. Ka shtu tonë shumë shpashin në Pinterest, kur kom
pak idei që ka mui me vesh, i e këshyri një kombinem që mui me bo, po pak a shumë edhe neve na u ka kriju stilizmi në shtap, si pjesë e për ditëshmëris tonë, për shkak që ka raste kur një setër, na mundi me vesh në shumë mënyra, ndërshta brenda javës, po nuk vrejet që është setra e njëjtë. A keni ju kësi trike? Unë gjithmonë kam qef me mësu kësi trike, pse jo na vim për çdo ditë. Shumë një transishme, e lu një rol shumë të madhë, për shumë këtë setër e veshë, po më doke të këmë veshë këto dy javë një 3-4-5 herë. Edhe nuk është dalo, se e veshë me pantola elegant, e veshë... Veshizme ndryshë. Cëllat janë disa prej aty në propozimeve që ju thu dhe njerëzve që është me u doke me veshë për shumë një setër, apo një par qizme, pantola që ka do, me veshë ma shpesh, por që mësë me u doke që është e njëta. Plash, ka si letë ndryshme njerëzve, për shumë unë kam qef pak më veshë ma elegante, dikush tjetër ka qef pak më veshë ma street style, adin, tanisht, nuk mush, mi parca këtu njerëz, që ka ki qef me veshte. Dhe që unë mendoj që mund është një setër me bo dhe për më duk ma elegante dhe me do. Edhe përshamë një setër mush me veshte edhe mbramje me dit, e po mund është me bo dhe street style për me veshte dhe ditë. Feks me patika. Erzat, falim derit shumë që kjo arë në studion tonë të emisionin mëngjesit, me nda punimet tu, aja së bashkë me neve, dëshirojmë shumë suksese në të ardhmen. Falim derit shumë dhe ju përftese dhe ju vejuraj suksese. Atëher, me një të ndëta realizojmë dhe intervjisen e radhës, Erza, për të përshëndesim dhe mund është me galjum pjesën tjetër të studios, një të mbojmë këtë studio dhe do të lidhemi.